Letra e dytë e Gjonit. Un plaku po I shkruaj zonjës së zgjedhur dhe bijve të saj, që I dua me të vërtetë dhe jo vetëm un, por dhe të gjithë ata që kanë njohur të vërtetën. Ju duam për hir të së vërtetës që qëndron në ne dhe që do të jetë me ne në amshim. Hiri, mëshira e paqja që vijnë prej Perëndis Atë dhe prej Jezu Krishtit, birit të ti, qofshin me ne, në të vërtetë dhe në dashuri. U gëzova pa mas që gjeta disa nga bijt e tu, duke jetuar në të vërtetën si pas urdhërimit që morën nga Ati. Dhe tani të lutem ty, o Zonjë, jo si kur po të shkrua një urdhërim të ri, por urdhërimin që kishim që nga filimi, ta duam njëri tjetrin. Kjo është dashuria, të jetojmë si pas urdhërimeve të ti. Si kur se e keni dëgjuar që nga filimi, urdhërimi është ky, jetoni në dashuri. Në bot ka ndalë shumë mashtrues që nuk rrëfejnë se Jezu Krishti erdhi me trup njerëzor. Kush thot kështu është mashtruesi dhe antikrishti? Kini kujdes vetën tuaj, që të mos umbisni frutin e punës sonë, por të merrni shpërblimin e plot. Kush del nga mësimi I Krishtit dhe nuk qëndron në të, nuk ka Perëndi. Ai që qëndron në mësimin e Krishtit, ka edhe Atin, edhe Birin. Nëse dikush vjen te ju dhe nuk sjell këtë mësim, mos e pranoni në shtëpi dhe mos e përshëndetni. Kush e përshëndet atë, bëhet pjesëtar në veprat e tij të liga. Megjithse kisha shumë gjëra për t'ju shkruar, nuk doja ta bëja me letër dhe bojë, por shpresoj të vi te ju dhe t'ju flas gojarisht, në mënyrë që gëzimi ynë të jetë I plot. Të përshëndesin bijtë e motrës sate të zgjedhur.